Grupi i quajtur Homeland Justice pretendon se ka kryer një sulm kibernetik të ri ndaj strukturave të drejtësisë në Shqipëri. Në një postim të shpërndarë në Telegram, ky grup deklaron se ka hakuar progrorinë e përgjithshme dhe qeverinë e gjyqësorit KLG-n, duke theksuar se të dhënat e strukturës së korruptuar janë tashmë në duart e tyre. Homeland Justice argumenton se sulmet vijnë si pasojë e bashkëpunimit të këtyre institucioneve në kampin e Manzës. Autoritetet shqiptare kanë mohuar pretendimin. Prokuria e përgjithshme sqaroi përmes së zyrës së shtypit se pas verifikimeve nga ekspertët e sigurisë nuk është gjetur asnjë gjurmë komprometuese. Gjykata e lartë nga ana tjetër theksoi se faqja zyrtare është në menaxhimin e plotë të KLG-s dhe nuk lidhet me sistemet e brendshme të gjykatës. Qeveria e gjyqësorit shtoi se sistemi i tyre nuk është i bllokuar dhe pse komunikimi u bë përmes një kanali jo zyrtar. Pak ditë më parë, kryeministri Edi Rama pranoi se sulmet kibernetike nga Irani janë të pritshme, duke përshëndetur njëkohësisht raportin e indeksit të sigurisë kibernetike i cili rëndit Shqipërinë në vendin e 9 për reagimin dhe mbrojtjen në hapësirën digjitale. Ekspertët vlerësojnë se këto sulme, pavarësisht se të kufizuara, tregojnë rritjen e kërcënimeve kibernetike ndaj institucioneve kritike dhe nevojën për përforcim të sigurisë në të gjitha nivelet e qeverisë.